Ministria e Jashtme dhe ajo e Mbrojtjes konstatojnë se nga ndonjë media vazhdon keq informimi i qëllimshëm dhe abuziv në lidhje me marrëveshjen për përcaktimin e kufirit detar mes vendit tonë dhe Greqisë e nënshkruar këtë javë në Tiranë. Drejtoresha e çështjeve juridike në Ministrinë e Jashtme, Ledja Hysi, si dhe komandanti i forcës detare Kristaq Gerveni, nëpërmjet hartave kanë sqaruar edhe një herë në një konferencë të përbashkët për shtyp se kjo marrëveshje nuk synon as pak hapësirën detare të Shqipërisë. Hysi theksoi se çdo pretendim për ndryshim kufish është i pavërtetë dhe një trillim i pastër dhe dashakeqjas ndaj interesave tona kombëtare. Edhe një herë informojnë opinionin publik se përcaktimi i koordinatave gjeografike është bërë mbi bazën e sistemit ndërkombëtar geodetik WGS-84, sistem ky botëror i njohur i koordinatave. Parimi përdorur për përcaktimin e vijës kufitare është ai i barrës largësisë, që do të thotë përcaktimi i një vije ndarëse çdo pikë e së cilës është e barrës larguar nga brigjet e të dy vendeve. Çdo pretendim për ndryshim kufish është i pavërtet dhe një trillim i pastër. Shqipëria nuk ka dhënë dhe nuk ka marrë asnjë milimetër katror të hapësirës së saj territoriale si rezultat i përfundimit të kësaj marrëveshje. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Ministria e Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë denoncojnë edhe një herë trillimet dhe gënjeshtrat e publikuara si të orientuara drejt dezinformimit të opinionit publik kundër interesave kombëtare të Republikës së Shqipërisë. Ndërsa komandanti i forcës detare shtoi se para përcaktimit të koordinatave kufitare janë kryer të gjitha matit e nevojshme. Falë dhe teknologjisë së përdorur dhe grupit ekspertëve, këto harta garantojnë saktësi maksimale. Ne kemi punuar vetëm në hartat shqiptare. Hartat greke janë marrë vetëm për të parë përputhja me hartën italiane, me hartën angleze, që të ishin të bindur plotësisht, dhe me hartën shqiptare, sepse ne i kemi brigjet. Por ne kemi punuar në hartat shqiptare dhe greket kanë punuar në hartat e tyre greke. Është bërë ballafaqimi dhe kemi vajtur në diskutime pik për pik derisa kemi qenë dakord për koordinatat. Gjaku i keni gjitha koordinatat tu dhe unë u siguroj me centimetra, jo me metra. Me centimetra nuk ka as një shmangje në hanën ton apo në hanën e grekut. Këto harta tregojnë kufirin detar mes Shqipërisë dhe Greqisë. Në bazë të përcaktimit të 150 koordinatave, të cilat garantojnë barazlargësinë nga pikat më të dala të kufirit tokësor të dy vendeve, çka sipas Ministrisë së Jashtme dhe asaj të Mbrojtjes, hedhin poshtë çdo akuzë se si rezultati në shkrimit të marrëveshjes për delimitimin e shelfit kontinental, hapësira detare e Shqipërisë është kurur në favor të Greqisë.